Duke nisur nga mesnata e sotme, Anglia futet në shtetrethim për të tretën herë brenda 12 muajve. Njerëzit do detyrohen të mos lëvizin, pasi bllokimet e reja kanë hyrë në fuqi. Edhe pse vendi ka nisur vaksinimin me dy vaksina, e fundit ajo AstraZeneca zdje, kreu i Downing Street, vendosi të fusë Britaninë në lockdown. With most of the country already under extreme measures. Ndonse vendi aktualisht është në masa ekstreme kufizimi. Është e qartë se edhe me nisjen e vaksinimit, ne duhet të bëjmë më shumë në mënyrë që të vendosim në kontroll llojin e ri të virusit. Prandaj do të kalojmë në një izolim të tretë kombëtar, i cili është po ashtu i vështirë. Kjo do të thotë që qeveria edhe njëherë ju kërkon të qëndroni në shtëpi. Vendimi i qeverisë pason një paralajmërim nga zyrtarët kryesorë të shëndetit, që thanë se duhet ndërmarrë aksione pasi kapaciteti i shërbimit shëndetësor kombëtar të vendit mund të mbingarkohet brenda 21 ditësh. Një tregues i zymt i situatës është se në Angli, shtrimet në spitale janë rritur me 50% që nga dita e këshillindjeve dhe prej më shumë se një jave, numrit e infektuarve të rinj ka qenë mbi 50.000 persona çdo ditë. Masat e reja kufizuese parashikojnë se gjitha shkollat e kolegjet mbyllen dhe mësimi do të fillojë online. Studentët nuk do të rikthehen në kampuse dhe mësimi për ta do të vazhdojë gjithashtu online. Qytetarët nuk mund të largohen nga shtëpitë e tyre, vetëm në përjashtim të rasteve kur kanë blerje apo nevoja mjekësore, masë e cila do të qëndrojë në fuqi deri në mesin e shkurtit. Skocia po ashtu futet në izolim total, qëndrimi në shtëpi është i detyruar me ligj, kufizohen në mënyrë drastike dhe udhëtimet. Në Irlandën e Veriut gjithashtu është detyruar me ligj të qëndrosh në shtëpi dhe mësimi do të vijojë online, ndërsa Walesi, i cili tashmë është në izolim, pritet të qëndrojë në këtë situatë gjatë gjithë janarit.